Parashikimet e javës për shenjën e peshores. Ju të shenjën së peshores. Komunikim, udhëtime, pra përsa i përket telekomunikacioni. Pra ju që i përkis një botës e telekomunikacioni, do t'jeni tepër të dhënë brënda kësa gjëje këtë javë, shiko shumë perceptiv do t'jeni brënda kësa javë, shumë të ndjeshëm do t'jeni brënda kësa javë, shumë intuitiv do t'jeni brënda kësa javë, kështu që përfitoni nga intuita juaj, nga intelekti juaj, nga aftësit që keni, për të kapur një mundësi të mirë, sidomos përsa i përket fushës së telekomunikacionit, ju që i përkisni kësaj fushe, të komunikimit ose të shërbimeve, ju që i përkisni kësaj fushe, dhe ju që punoni në botën e ose në fushën e transportit përsëri, do me thënë, ju që jeni në fushën e transportit, të komunikimit, të marrëdhënieve me jashtë, do me thënë, ju që punoni një agjensi udhëtimi, ju që punoni në një agjensi telekomunikacioni, ju që telekomunikacioni, çfarë mund të jetë? Një kompani celulare, për shumë, ose ofrime shërbime celulare, e gjëra të tilla me pak fjalë, atëherë përfitoni pse sepse do të jetë me të vërtetë një javë e cila ju ndihmon, por shumë komunikim do të jetë kësaj jave brenda në jetën tuaj, pra shumë komunikim, shumë intuit, shumë perceptim, kushtohuni shumë rëndësi ëndrave tuaja ose perceptimeve tuaja, mesazheve që do të merrni, lajmeve që do të merrni brenda kësaj jave, pra do të jeni ju ata të cilët do të jepni lajme të caktuara, por do të jeni dhe ju ata të cilët do të merrni plot lajme brenda kësaj jave dhe do të jeni midis komunikimit një me një telefon në dorë, domethënë gjatë gjithë kohës, dhe në rrugë sipër, domethënë sipër një timoni ose mbi katër rrota. Nëse do shta dhe me krah, nuk i diet, por që çon cikall, domethënë shumë komunikim dhe shumë udhëtim brenda kësaj jave. Favorizoni ju tash i përkisni atyre sa thuash fushave që thash dhe lajmet që do të merrni brenda kësaj jave, uroj që të jenë pozitive. Tani të gjitha nuk do të jenë, por sidoqoftë jetë shumë komunikim dhe shumë sa thuash udhëtim ju pret brenda kësaj jave. Okej, okay? Perceptimi juaj do të jetë shumë i madh, kështu që mundohuni të përdorni intelektin tuaj për të arritur qëllimet e rëndësishme, biseda do të ketë plot, kështu që mundoni të përdorni ato aftësitë tuaja. Shikoj se kjo është letra që ke mashtrimit të. Ky Merkuri ka qenë Perëndia i cili me të vërtetë lajmëtar i Perëndive, por që ky i bën të gjithlëmsh. Me thënë, nga ky varet çdo gjë dhe gjithçka. Kështu që kujdes lajmet që merrni, kujdes sa çfarë dëgjoni, mos i kushtoni të gjitha rëndësi, mundoni të çekoni, do pjo çekoni ato gjëra që dëgjoni apo ju thuhen dhe pastaj veproni, okay? Sepse është edhe kjo gjë. Përse i përket të ardhurave, pastaj, çfarë do të them për të ardhurat? Ju që merreni me profesione të cilat nuk janë të deklaruara, atëherë ju keni mundësi më të mira fitimi. Megjithatë, kujdes sepse është një javë e cila është e rrezikshme, janë javë të rrezikshme këto. Do keni mundësi fitimi, por që bëjni gjërat me kujdes, okay? Me kujdes tek diku. Kështu që përse i përket tu tani nuk kemi probleme në një martesë ose po afrohemi në një martesë. Kështu që nuk e di, çik me dyshim është kjo goca kur e shikon këtë çunin. Nëse jeni femra, duket sikur po dyshoni pak për bashortin tuaj ose nuk e dini tashmë nëse personi që keni në krah do të jetë me të vërtet personi i jetës tuaj, nëse ja blen apo jo të jetë realisht kështu. Por ka ende prej jush të cilët që mezi po presin ë që këtë gjë ta realizojnë apo ta kenë të realizuar në jetën e tyre. Akoma sido që të jetë kjo situatë është e paqartë, por ju që jeni të martuar mund të keni probleme në martesën tuaj, o do zbuloni diçka ose nuk e di, do dalin gjëra sipërfaqe që mbase deri më tani do të ishin çik si, nuk e di, të vëna ka pak. Pra, nëse do të përballeni me diçka do të përballeni brenda kësaj jave, shumë prej jush do të jenë ata të cilët do të jenë në biseda e si për lidhur me këtë gjë, okay? Pra, do të bisedoni gjatë se çfarë do të bëhet në lidhje me këtë situatë në jetën tuaj, ose mund të kuptoni që ndoshta do ju duhen të prisni edhe 2 muaj për që kjo gjë të realizohet. Pra mund të jeni ende akoma në pritje për 2 muaj akoma për të shkuar këtu ku duhet të shkoni. Shumë prej jush mund t'i keni dhënë ultimatum edhe 2 muaj kohë personit jetës tuaj ose kjo 2 muaj kohë po përfundon tani. Dhe prandaj themi varet se çdo vetë situata në prej këtë jetutje. E shikoj që gjërat nuk po ecin mirë, shumë të vakta janë midis jush si çift, në përgjithësi nuk ndiheni të realizuar dhe nuk qëndroni mirë në jetën tuaj. Do kishit dalë me njerë nga kjo marrëdhënie nëse nuk do bëj fjalë për fëmijë. Do më thënë shikoj që shumë prej jush ndihen në gratë përse i përket martesës së tyre. Pse? Dhe do përqendrojmë më tepër te ky që jeni të martuar, pse? Sepse e shikoj domethënë që ajo çka ju mban më tepër janë fëmijët tuaj, por ju që jeni në një marrëdhënie ose në një lidhje, do të thotë që duket sikur ju duket të paktën sikur i treguar shumë naiv.
shumë naiv, nuk do të ishit treguar kaq naiv, domethënë duke pasur çfarë po zbuloni dhe çfarë po dalni sipërfaqe me personin që mund t'i keni besuar ka gjatë, duket sikur keni qenë shumë naiv. Dhe po, lajmet që do të merrni brenda kësaj jave, jo të gjitha do të jenë pozitive, shumë prej tyre kanë për t'ju vënë në dyshime ose kanë për t'i shtuar dyshimet tuaja. Kështu që nëse ka diçka që nuk shkon në marrëdhëniet tuaja, në çift, mbi të gjitha, apo në një bashkëpunim për sa i përket biznesit, çdo gjë merret vesh. Merret vesh dhe aty e kuptoni se ok, po bëj durim dhe për fëmijët e mi dhe 2 muaj ndoshta akoma, ose 2 javë akoma, sepse sa më afër dhe më afër datës 25 aty zgjidhen gjërat, kështu që po mund të jepni ultimatum dhe 2 javë ose 2 muaj për të parë se si do të shkojnë gjërat realisht, ose nëse këtë gjë keni bërë, ja keni dhënë si mundësi partnerit tuaj ose partneres tuaj para 2 muajve, nuk e di pas se çfarë ndodh prej këtij tutje. Pra, kujdes brenda kësaj jave, lajme shumë do të keni dhe udhëtime shumë do të keni, favorizojeni për sa i përket atyre profesioneve që u thash, kujdes me shenjat që i përkasin për shembull si marrin binjakët, marrin edhe vigjëreshën, kujdes me këto shenja të paktën. Dhe çfarë do thosh atje, çfarë mund të them tjetër, nuk e di përveç se kujdes, nuk di se çfarë të them. Është një javë që po ka shumë komunikim, ka dhe shumë udhëtim, ka dhe shumë lëvizje jashtëtetit, ka edhe shumë çështje ligjore, gjyqësore, administrative, ka mundësi për kontrata, firmosje kontrata është e rëndësishme. Por që me kujdes që çdo gjë të paktën të ndodhi ashtu sikur se duhet. Për një marrëdhënie pasaj caktuar, sikur se u thash, nëse diçka është e paevituarshme, është e paevituarshme dhe do të shkoni drejt përfundimit ose zgjidhjes së këtij problemi, varet se si do e bëni këtë gjë. O do ndaheni, o thjesht do jepni edhe një mundësi akoma. Okej, po që kjo gjë është ende e paqartë.